نعوذ بالله من أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريم الدلافدات تشوفشن برزوت جل جلاله أتى فلندرويم ذبتن بريكين ديم ذبالي كركويم كند دريتان الله ونروغنتي تدريت نكا كشتي هم درسا كندلن الله ونهم بي نكا كشتي دريتان نروغنتي تدريت يدرغويم صلوات ذا سلامت تونا پیغمبرit ton të dashur Muhammedit a.s. Kemi respekt të madh për familjen e ti të pastër, për shokët e ti të ndërshem, dhe lutemi për të gjithë muslimant, besimtar dhe besimtare, qofshin ata cilët janë gjallë apo ata cilët kanë kalu në ahiret dhe nuk janë prezent me ne. Dhëzër dhe motra, kudo që jeni, me lejoni në fillim të përshëndeti me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elusim Zotin Gjelle Gjelaluhu me emrat e ti të bukur, me cilësit e ti të përsosura, që Allahu Dhul Gjelal të zbret mbi ne në këtë shtëpi për shtëpijave të ti me shirin e ti të madhe, të na mbuloj të gjithë neve me rahmetin e ti të madhe, dhe kërë të dalim për i ti të bimit të dituris, për i ti me qëllisi, hajrit, famoze, briljante të Abdullah ibn Omerit radiallahu anhuma, djali i Omerit radiallahu anhu. Jo rastësisht ne ko pas kohë, muj me thonë qdo 2-3 muj prapërsisht, në emër të relaksimit, në emër të disponimit ton zgjidhim personalitete prej personaliteteve të ralla të metë, të relaksojmë vetë vetën tonë dhe të ngjallim ambicjet tonë. Shpirti nga njëherë din mu mërzit, dhe në veçanti kur shpirtin e obligon me mësu gjëra të rëndësishme, diturin. Nga njëherë është mirë o gjallon nëmën të relaksimit, nëmën të provokimit dhe të rinjallis të ambicjeve dhe interesimit për the, me përdor dhe me fol për jetën e njerëzve të mëdhej, për jetën e njerëzve që i kanë dhonë shumë islamit. Për këto nuk ka nevojë ndë një koncentrim të madh për me e dëgju, dhe shpirti knaqet në veçanti kur flitet për jetën dhe biografin e njerëzve sikur se që jonë shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Sigurisht se sonte ne kemi zgjidhë diçka shumë pak për jetës këti njeriu të madh, i cili ka jetu 86 vite, e për i këtune 86 viteve 83 vite i ka jetu në islam si musliman. Në moshën 3 vjeçare e ka pranu islamin, shumë i vogël. Dhe
prej moshës 12 vjeqare ka qenë një prej shoqëruzve më fanatik të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që do të thonë, që do të thotë ne sonte do të flasim për një njeri i cili si fëmi ka qenë i shëndosh. Në moshën e rinis e ka jetu jetën si muslimoni më i mirë. Kur ka fillu me e kalu moshën e rinis më u pjek, kur është pjek o pjek si muslimoni më i devotshëm i shoqërisë ku ka jetu. Po kur edhe atëherë ka arrit moshën e pleqëris, ka qenë plaku më i devotshëm dhe më i mirë në mesin e shoqërisë ku ka jetu. Sendet dhe gjërat të cilat sonte do t'i përmendim për këtë njeri nuk duhet me na çudit. Do të çuditemi. Ne kemi zgjedhë vetëm pak për jetës ti. Nuk është letë për një orë, për 60 minuta, me folë për jetën e një njëriut i cili ka jetu 86 vite. Plot 86 vite i ka kalu në shërbim ndaj islamit. O shumë problem që ka me zgjedhë, që ka me marë dhe që ka me lonë, kur ti tonë me folë për jetën e një njëriut që 86 vite ka qenë në shërbim ndaj islamit, ti për 60 minuta tonë me folë për jetën dhe biografinë e një njëriut, një kolosit ka shtëmallë, si kurse që ka qenë Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhuma. Mirë po, nuk duhet që ditë e mison të qka kemi me dëgju, që dina kemi me dëgju son të për këtë burë, pse nuk duhet që ditë e mi? Për arsysë se kë njëri është shkullu në akademin e kujtë. Cambridge School? Jo. Oxfordit? Jo. Kë njëri ka diplomu në akademin e Medines, në akademin e Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam. Është nxënës dhe i diplomumi Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Ata që kanë diplomu në akademinë dhe në universitetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ata e kanë zbukuru dunjën. Ata i kanë japë botës vlera. Sot mungojnë njerëzit të cilët i japin botës vlera. Edhe nëse jonë të diplomuarit e universiteteve Oxfordit e çka dijune, mirë po, ata jom diplomum dhe akademik, mirë po, botës nuk po japim vlera. E njerëzit që kanë diplomu në akademinë e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, i kanë dhuru botës vlera, i kanë dhuru botës vlera. Dhe sonte ne do të jemi dëshmitar çfarë vlera i ka dhuru botës ky burr i madh, ky personalitet i madh, ky shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Para se me fillu me pikat tona të cilat i kemi para pa me i folë për jetin Abdullah radiallahu anhu, është shumë më rëndësi me përmend një fjalë të Abdullah ibn Mas'udit radiallahu anhu, të cilën e regjistron Ibn al-Qayyimi rahimahullah në librin e tij madhështor Zadul Ma'ad. Dëgjoni këtë fjalë me shumë seriozitet. Thot Abdullah ibn Mas'udi radiallahu ta'ala anhu, Allahu të baraka wa ta'ala i shiqej zemrat e robëve të ti. Allahu i ka shequ zemrat i krejt njerëzve, prej Ademit deri te njeriu i fundit që do të vijë. Dhe ka pasë zemra më e mira prej zemrave të krejt njerëzve ka qenë zemra e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për ato thot Allahu e zgjodhi Muhamedit për veti, e zgjodhi me qenë pejgamberi Allahut, e zgjodhi me qenë bartës i Kuranit. Pasi që ka shequ zemrën e Muhamedit alaihi wasallam, ka shequ zemrat e krijesave të tjera. Dhe ka pasë zemrat më të mirat që munden me shoqëru Muhamedin al-Islam, që munden me mbështet misionin e Kuranit, kanë qenë zemrat e shokëve të pejgamberit asam. Për ata Allahu i zgjedhi këta njerëz me qenë gjenerata më mira, gjenerata e artë, privilegj, nderë, me qenë mbështetësit, me qenë ata që do të ndihmojnë misionin e Muhamedit al-Islam al-Islam, me qenë ata cilët do të bartim Kur'anin mbi supët e tyre. Allah i ka shequ dhe zemrat tona djemë, edhe zemrat e njerëzve që do të vinë pas neve gjeneratat. Mirë po, zemrat tona nuk kanë qenë të gashme për me shoqëru Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Për ato ne kemi respekt madh për shokët e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Sa Allahu i zgjodhi, i shiqoi krejt zemrat e robëve dhe i zgjodhi Ebubekrin pikrisht, dhe Omerin, dhe Osmanin, dhe Alin, Abdullah ibn Mesudin, Abdullah ibn Zuberin, Abdullah ibn Al-Awame,
krejt këta burrat ma i zgjodhi me qenë shokët e pejgamberit alayhis salatu wassalam, me qenë ata të cilët do të pranojnë dhe do të bardhin shpirtin dhe në trupin e tyre krejt vujtjet, maltretimet, sfidat çka i kanë përjetu në ditët e para të islamit, vetëm e vetëm me qenë shërbëtor të islamit. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala i cilësaj shokët e Muhammedit në Kur'an, i cilësaj me të fjalë: والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. محمد رسول الله. فالله محمد është i dërguari i Allahut. Ata që janë me të, shokët e tina, janë shumë të ashpër ndaj qafirave, janë trapt ndaj qafirave, rohama u bejnëhum, ndërsa në mes veti janë shumë të butë dhe të mëshirëshëm. Muhamedi është i dërguari i Allahut. Ata që janë me të janë shumë të ashpër dhe rigoros ndaj qafirave, po në mes vete janë të butë si pulat, janë të mëshirëshëm. Sot muslimant e kanë ndryshu këtë pozicion, i kanë ndryshu rolet. Sot muslimant mes vete janë shumë të egër, shumë të drept, për balë qafirave janë të butë si pulat. Rolet duhet me ndryshu, në mes vete muslimant duhet me qenë të mëshirëshëm, të butë, me toleru dhe me eduru njëri tjetrin, e për balë të tjerve me i tregu dhëmë të burnis. Po sot fakti, realiteti fatkeqësisht është i kundër ti. Me folë për jetën e shokëve të pejgamberit alayhis salam, në nevojitën ligjërata me vite, në nevojitën ligjërata me vite. Ne në këtë xhami falenderojmë Allahun që 10 javë resht, 10 javë, ma shumë se 10 javë, kemi folë për 10 shokët e pejgamberit alayhis salam që pejgamberi i ka përgëzu për zgjalli me xhennet. Ty që në gjallë, ju ka thonë aty në myshde, po ju japi myshde, si hariq, se ju jeni pej xhennet live, hala pa dek. Andaj, edhe sonte, do të kalojmë këtë natë me një prej njerëzve, me një prej figurave që ka pas biografi të famshme, me një njeri që ka pas jetën shumë të pasur, shumë të qmume dhe shumë të shtrej, si kurse ka qenë Abdullah ibn Omeri, radiallahu ta'ala anhuma. Dhe për fund, Abdullah ibn Mas'udi e përfundon këtë fjallën e vetë thot: nëse don me i zgjedhë vetit, me pasu dikën, nëse don oti musliman me pas shëmbëltyr njetën ton dhe dikon, mësu kap mas atyne që jonë gjallë, pasoj ata që kanë vdek, se ata që jonë të gjallë, nuk ju besohet atyre, nuk dihet a kam ju rshqit koma atyna apo nuk kam ju rshqit koma. Mirë po pasoj dhe meri shembul, meri yrnek ata që kanë dek dhe e kanë jap emanetin ashtu si kurse duhet, që dënë thët, nëse dënë me e marë shembul, personalitet, shembultyr, yrnek dikon, meri shok të pejgamberit alayhis salam, e mosu kap për hoxhallar të gjallë, se hoxhallarve të gjallë nuk u besohet, sa ata hala nuk kanë dek, ndoshta në momentin e fundit i rshqet koma. E pasoj ata që jetën e kanë jetu me krenarin dhe i kanë plëcu krejt detyrat që i kanë pas ndaj Allahu subhanahu wa taala, e ata janë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për ato shokët e pejgamberit alayhis salam, me bo me i shaj dikush, me bo me i fy dikush, me bo me dishu dikush vlerat e tyre, bo qafir dhe del pejtinit. Për ato ne sot kemi armiqësi të madhe me shijat, me rafidat, po i dëgjoni, sot këto dit është pa armiqësia dhe ftyra e vërtet e shijave në Irak, ku kanë kallë me qindra xhamia, ku i kanë përdhos Kur'anat, shijat në Irak, masi që e kanë dikush ka bo një eksplodzim, e ka eksplodu një tyrbe në një qytetës, në Samarra, në Bagdad, ata tani po hakmeren, po i shkatrojnë xhamiat, po i përdhoqin Kur'anat, neve në mbetet vëtëm një pytje logike me bo. Për Allahun, a ka logik dikush që i thot vetit musliman me i kal xhamia dhe me përloq Kur'anin? A ka logik, a ka logik? Atëherë, a janë musliman shijat e Irakut që e kanë përloq Kur'anin dhe kanë djeg ma shumë se 100 xhami në Irak dhe kanë vra ma shumë se 20 imamat sunetit? Shumë thjesht, andaj, Allahu i poshtroj ata njerës që thirshin duhet mu pajtu shijat dhe sunit, duhet mu afru me zvete, se duhet me ilon mos pajtimet anash.
Çka mi u thonë ne atyne njerëzve? Si me i pranu, si mu afruna me ata njerëz që Kur'anin e përloqin? E përloqin dhe e përbuzi Kur'anin Amerikani, Gjermonia e kjetëri. E kemi let me e kuptu, së është i krishter, është jahudi, është. Po e përbuzi Kur'anin dhe e përloqin njëri që i thëtë vetit musliman. I djegën dhe i shkatrun mi 100 gjami këto dit. Atëherë logikisht, a janë musliman apo nuk janë? Gjamiat, a janë gjamiat muslimanve për ta kusion? Andaj vëzëm, me i shajt dikush dhe me dyshun në vlerën e shokuit pejgamberit, ne dyshojmë fena ati njeri. Kështu në mësën besimi dhe bindja e vërtet e helusonetit. Po vazhdojmë me pikat tona, po hymë temën tonë, celbin e temës, për jetën e Abdullah ibn Omerit. Lindja e ti, pika parë lindja e ti. Ky burë ka emrin Abdullah ibn Omeri, Abdullah i djali i Omerit radiallahu anhu. E ka pas kunjen Ebu Abdurrahman. E ka përqafu islamin shumë herët, kur ka qenë moshën 3 vjeqare. Ky djali është rrit dhe u zhvillu libadet ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Si mos tjetë ky burë musliman i mirë, kur ky ishte rrit dhe e kishte pa përsa afërmi dhe ndosë shmerin e pejgamberit a resham. E kishte pa përsa afërmi personalitetin e Ebu Bekri. E kishte shëmbëlltyr në shtepin e ti burnin dhe trimnin e babësve të Omerit. E kishte shëmbëlltyr turpin dhe mëshiren e Othmanit radiallahu. E kishte shëmbëlltyr diturin dhe gjihadin e Alis radiallahu. E kishte shëmbëlltyr urtësin e Muavijës radiallahu. Me një fjalë, ky djalë ishte rritë në mesin e burave të mdhej. Sa pasuri e madhe është dikush me u rritë në mesin e njerëzve të mdhej, ose po them ndryshe. Sa pasuri e madhe është një djali i ri, një fmi, me u rritë, me u zhvillu, edhe në rini në mesin e VIP-ve. VIP-ve që kanë vlera, në të vërtet. Jo VIP-ve të kohës tonë, që ata jonë VIP me pa vlera. VIP pëse i ka 100 tetovazha në trup. VIP pëse është drogirash. VIP pëse është homoseksual. VIP pëse deshet lakuri që dhe ja të rëgonë trupin kejtë dunjas. Jo, pasuri është një fëmi, një djali ri, mu e kalu jetë, mu u zhvillu në mesin e njerëzve të mëdhej, aty në VIP-ve, yjeve që kanë vlera. E Abdullah ibn Omeri, gjithsesi, se është eduku mirë dhe shnosh, se është rritë në mesin e njerëzve të mëdhej, si kurse që përmendëm këta bura më herët. Që ishte prej muhaxhireve që ishte shpërngul prej Mekës Medine me Omerin radiallahu respektivisht me burin e saj. Abdullah radiallahu anhu kur ka mrin në Medine i ka pas 2 mërë. Prej momentit kur ka mrin në Medine, Abdullah nuk ju ka largu pejgamberin kur deri sa pejgamberin nuk ka kalu në ahiret. 10 vite e ka shoqëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për këto 10 vite Abdullah ibn Omeri ka arrit më u bu më i dishmi i rinis Medinës. Djali më i dishëm në mesin e të rive në Medinë. Se kur ka vdek pejgamberi ky ka pas moshën 22 vjeçare. Pamja e tij, si është dok Abdullah ibn Omeri? Abdullah ibn Omeri ka qenë i gjatë, trupman, sikur se baba i tij. Omeri aq ka qenë i gatë, sa që kur është hup, kur është hyp mbi mushk, kujt i kanë prek në tokë. A që koni gatë Omeri radhiallahu, kur u hyp mbi mushk, i kanë prek kujt në tokë. Edhe Abdullah i ka gatë babës vetë, ka qenë i gjatë, ka qenë trupman, ka qenë esmer, më u pa, ka qenë i butë në familjen e ti, si kurse Sabia. Dhe vetëm atëherë, kur familja vetë ka pas nevoj për to, e ka tregu burnin e ti. Me mujtë me e pasë, me mujtë me e marë shambull në e këtësi. Që që thotë? Po ka qenë në familjen e tina i butë si Sabia. Burnin e ti e ka qitë në shprejhje vetëm atëherë kur familja e ti ka pas nevoj për ndim. Ja rabbi me mujtë me qenë në të butë dhe të sjellëshem për familjet tona. A e dini o djenë sa këshim me arritë sukses dhe rezultat në familjet tona në davet, sa këshim me i pushtu zemrat e familjeve tona me qenë në të kujdeshëm të butë dhe të sjellëshem? Njona prej pengesave kryesore që ne ende nuk arim
me qenë sukseshëm dhe me korë rezultate në aspektin e davetit të familjen tonë është pikrisht sjellja jonë jo e mirë, sjellja jonë jo islame, nuk dimë mu sillni si musliman, familje. Jo musliman në gjemi, musliman familje, musliman në dyqan, musliman në biznis, musliman me këshin, musliman me kolegen, e kështu më ratë. Sot musliman kanë këtë krizë madhe, mirë po nuk është tema jonë kjo, në do njerë tjetër dhe të flasim për këtë qështje. Është një hoxhë i madhe ka emnin Ebu Nuaym, e ka shkruar një libër, disa vëllime, i cili titullohet Hilyatul Awliya, ka fol për njerëzit e mëdhenj islamit, duke filluar prej sahabeve. Kur ka fol për biografinë e Abdullah ibn Umerit, shiqoni se ka përshkruar jetën e Abdullah ibn Umerit me pakreshta. Ebu Nuaymi radhiyallahu rahimahullah ka thonë për Abdullah, ishte modest në udhëheqje dhe karrierë. Udhëheqjen dhe karrierën s'e ka pasur, ka qenë modest. Ambicioz drejt ibadetit dhe vlerave. Shumë ibadetçi i madh, pasues i përpikt i sunetit. Vendbanimi i tij preferum ka qenë xhamia. Veten e tij ka konsideruar të huaj yabanxhin dunja. Allahu akbar. Kur arrin njeriu i veten e tij na me konsideruar në dunja yabanxhi, çka do të thotë yabanxhi? Sa jo mesës jam. Ne po e konsiderojmë vetveten tonë në dunja si me qenë të përhershëm. Për ato kjo dunja virane na ka marrë synin, na ka vërbu. Se ne po konsiderojmë se jemi të përhershëm dunja, s'kemi me vdek kur. Nëse e konsideron vetveten se në dunja je yabanxhi, i huj vjen për disa momente dhe kalon. Atëherë dunjaja nuk të vërbën, nuk lejon që dunjaja me të hutu dhe me të mashtru. Se e din se në dunja je, si kurse ka thonë pejgamberi, ke abiri se birin, si një udhëtar i rastit. Erdhe për disa momente dhe shkove, kjo dunjaja. Dhe kur njeriu e kupton jetën e tij këtë botë, me këtë botë kuptim, nuk lejon që dunjaja me e mashtru, dunjaja e mallkume, nuk lejon. Nuk lejon që për pak vite me i hup kënaqësitë e xhennetit. Nuk lejon që kënaqësitë e kësaj bote të rrejshme me ja humb knatësit e përhesh me gjennetin. Allah në mundësof knatësit e gjennetit, ja Rabbi. Pozita dhe vlera e ti, qëfar pozita dhe qëfar vlera ka pas Abdullah ibn Mas'udi? Kër flasim për pozita dhe vlerën e ti, pyetja më të pare, para se me folë për vlerat e tina, pyetja me e parë është kjo. Abdullah ibn Omer, a ka qeni përkësum sa ka qeni gjallë që është gjennetli apo jo? Po, Abdullah ibn Omeri ka qenë i përgëzum, ka pas mysh dhe për pejgamberit, duke qenë gjallë se është prej gjennetlive. Argument për këtë është hadithi që gjendet në musnedin e Imam Ahmedit, hadithi vërtet, të cilin hadithi transmiton pikrisht Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhuma, thëtë, isha me pejgamberin al-Islam duke lejtë në shtëpinë e ti, për një qasë trokiti dera. Dhe, kur shkova të dera me hap derën e pash Ebu Bekri, Ebu Bekri kërkon leje me hy në dhomën e pejgamberit. Erdha dhe i thash pejgamberit ka ardhe Ebu Bekri dhe përkërkon iz me hy. Pejgamberi tha jepi leje dhe përgëzoje Ebu Bekri se është pej banorve të gjennet. Thot shkova të Ebu Bekri i thash dhe pejgamberi leje urdhra dhe po të përgëzon po të japë mish dhe se jepi banorve të gjennet. Thot pas pak kohë të rukiti dera për herë të dytë. Shkova me hap derën po e shoh babën tem Omeri po kërkon me hy, po lyp leje. I thash pejgamberit Omeri po kërkon leje me hy. Tha jepi leje dhe përgëzoj Omerin sot pej banorve të gjennetit. Shkova ja hapa derën dhe i thash, pejgamberi po t'jap leje me hy dhe po t'përgëzon se jepi gjennetive. Pas pak kohë thot trokiti dera për herën e tretë. Kur hapa derën, pash Othmanin radiallahu anhu. Tha, kërko leje për pejgamberit po du me hi me ndaj. Tha i thash pejgamberit ka ardhë Othmani radiallahu anhu. Tha jepi leje dhe jepi mysh dhe sot pej gjennetive. I japa leje dhe i japa mysh dhe që është për gjenetive. Kur hyni, tha Othmani, në dhomë, dhe u rahatu, i thash pejgamberit, al-Islam. Qëse kështë të pejgamberit, e kam pas dhe gjenetin? I thash, ja Resulallah, erdi pari, the përgëzaj me gjenet, erdi dyti dhe i treti, po on, ku jam? Qka puna jeme? Pejgamberi, al-Islam, tha, ente me a e bike, ti e me babën tënë. Ti e me babën tënë, baba vetë kush ke a i dyti, Omeri radiallahu anhu, ti e me babën tënë në gjennet, që të në tëtë pejgamberi al-Islam e ka përgëzu për zgjalli se kjo është prej banorve të gjennetit, andaj djemë kemi punë sonte me një njëri, i cili e ka fitu gjennetin për zgjalli.
angazhimi dhe përkushtimi i tij për ibadet. Sa ka qenë i angazhuar dhe i përkushtuar drejt botës së ibadetit. Transmeton Imam Buhariu në koleksionin e tij se Abdullahi ka qenë shumë ambicioz në sferën e ibadetit. Në kohën e pejgamberit alayhissalam kur kanë pa muslimant ondra natën kur kanë vlerë, kanë pas zakon me njerët nesër mit me shku edhe me kërku pe pejgamberi me i komentu ondrat e tyre. Abdullah ibn Umeri radhiallahu anhu ka pa një ondër të mërshme. Një natë Abdullah ka pa një ondër si dy meleç e kanë marrë ato dhe po e qojnë zjarë gjëhnemit dhe po e shë zjarën e gjëhnemit me sytë e ti. Dhe Abdullah ibn Umeri prej frikës dhe të meri po dhëtë audhu billahi min e mnar ose të kërkojnë mbrojtje prej zjarën e gjëhnemit. Dhe ashtu i të merum, duke piskati ka dalë gjumi, ushtu i të merum. Dhe në mërmese e ka prit me njëzin, dhe se i ka falë namazin e sabajt, ka shku dhe usht ull, mas namazit sabajt, në mihrabin e pejgamberit, dhe i ka falë një arasurat. Kam pa një ondër, të mërshme, pejgamberi sa më ka thonë, shka të regoj Hafsës. Hafsa ka qenë motra e tina, që ka qenë gruja pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Ka shku të Hafsa, vlau, përshkon të motra, e motra gruja pejgamberit, motra ti. Po i thot Hafsës, pejgamberi ka qenë i nxorr. Po shko te Hafsa, pastaj Hafsa ma tregon ondrën dhe unë ja tregoj koment. Po thoj motra ime, kom pa një ondër, jom trishtu. Subhanallah. O vllaza, sot njerëzit shumë ondra. Edhe, si pajti ondër njeri, si magari, si lopa, njësaj është. Ondra ka mesaj. Ondra ka do me thonje. Pejgamberi e nësëm thot, ondra është pjesa e 46 e pejgamberllokut. Ne 46 pjesë e pejgamberllokut. Pejgamberi sa thot mo nuk ka pejgamber më smeje. Mir po, tani kanë vet ondrat e mira të besimtarve që janë mishë për musliman. Sot të shë ondrën e bajti në zoni a magari, nisa është kjo? Hysin, silen për shtypje. E ka pa një ondrë të mërshme, ajo më ondrë për to ka një domethanje, ajo ondrë për to ka një mesaj, ajo ondrë ka për to një kërkesë. Jam pa, është gjinë apë, e dhe i kreva kryta tonë apë, të merodha pa kësha njërë, se kreva kryta tonë apë. Halë i muslimanëve së, ka këtësishtë. Hafsa shkoj dhe ja të rëgoj odrën pejgamberi, ha, që qenit pejgamberi e sa më qëpar kome. Nëse, dhe që anë ti, kur jonë ondrat pak që jonë të mërshme, se komentimi në, ndërës është bara si me fetfan. Akuzon dikush me jap fetfa përgjigje për islamin pa dit, e njëjtë është se nuk guzon dikush me i komentu ondrat pa dit, o shkenc. Dhe e nuk mësot me ondra, më ka arno ndër një njeri mire, më kam su me komentu ondra. Televizorët tona. Për zë televizore, astrologia me e mirë Shqipri, subhanallah, helacit e Shqipris, helacit e Shqipris, helacit e Shqipris, na i kanë përna dalin, na i kanë mashtë e pijat tona, o vlazën kjo rëzik i madhë. O vlazën është rëzik i madhë, se revistat tona përhapin hajmalin i lumëturis, dhe të thotë, qdo shtepi që e ka këtë hajmalin, aty ka lumëturi, aty ka biznes, aty ka pare, aty ka populli janë është i mirë, me zi pret me nga mas të në helacive dhe mas të në prallove. A nuk pëjshdini pastoret, a nuk përshinim pastorit, si këpurdat masiot kanë linë në për qytetin tonë dhe në ketë Kosovë. Krejtë shumë faqezilloqe, shumë pun të liga e kanë kaplu shëqerin tonë. Përshka këse, zoni i muslimanve nuk dëgjohet, zoni i muslimanve duhet dëgjohet, e zëri i muslimanve dhjetë cili është, me urnum pun të mira dhe me ndalë prej qijave. Ky zo nuk po dëgjohet, se nuk po dëgjohet, mërhojës t'i pupisket zonin e kitë manë, ambienti ndotur nuk lejon mu dëgju zoni jon, që do në thotë se ne kemi obligim me pastru ambientin, me kriju një ambient të ri që zoni jon mu dëgju. Nëse helaqe e Shqipëris del në televizor, pse nuk del një hoqë në televizor? E ti dush me kontribu për me dal hoqë aty. E mos me ilon hapsir helaqeve dhe njerëzve të pavlerë, qofshin Shqipëris apo kudu, pe i ka do qofshin ata. Pejgamberi alayhissalam kur ka pas se Abdullahi është trishtu për asaj ondre, i ka thonë motrësve, që e një selam Abdullahi. Thuj Abdullahi kështu, ni'ma rajulu Abdullah, lau kana ju salli lejle.
Thuj Abdullah, Abdullah kishë me qenë buri mirë, më konë që nisë me falë namazin e natës. Abdullah kishë me qenë buri mirë, më konë që nisë me fillu me falë namazin e natës. Që ka thotë modrëve? Thotë prej ati momenti, Abdullah nuk ka flejtë se vetëm pak natën, se kalun më konë namazin e natës. Kjo është një argument që na tregon për kushtimin dhe angazhimin e Abdullahit radhiyallahu anhu drejt namazit dhe drejt ibadetit. Imam Dhahebiu në librin e tij na madhështor Sir Alamul Nubala, duke e komentuar këtë hadith dhe këtë ngjarje, duke folur për biografinë e Abdullah ibn Umar, thotë: "Ky hadith na tregon se shokët e pejgamberit preokupimin kryesor kanë pas Islamin, saqë edhe në gjumë det e kanë pas Islamin. Në gjumë e ka pas der xheneti dhe xhenemi. Le mo gjallë, po në gjumë para të njoni më thëtë, hoqë, s'pa shobre onda të mira, po t'i s'ke ondra të mira, se t'i me t'i ke të parja, të dunjaja, ku me dihune, të kere, të mobila, të qka dihune, si ki t'i men të islami, si t'i ki men të islami, ki me bo ati bo qave, ti bo të vafe, ti lezu kurane, njeri, si t'me ndonë për pula, pula shë në gjumë, po po, si t'me ndonë për islam, ki me pa ondra të mira, si t'me ndonë, për qka me ndonë, që si shënatën në gjumë. Para to, imam dhe heviu, kjo fjalë tina është me vlerë, thot, ky rast tregon se ata dert dhe preokupime kanë pas islamin, edhe në gjumë kanë pas dert islamin. Ky dallimi mes neve dhe mes shokëve të pejgamberit, se ata kanë jetu për islam, e kanë pas dert islamin, për ato, ne jemi të ecë rrugë të mbarë, mirë po nuk duhet mu vetë kënaq. Kur thomi ne, kemi përqëllim gjematin tonë, jemi në rrugë të mirë, rrugë të mbarë jemi, mirë po nuk duhet mu vetë kënaq edhe mu vetë mashtru me na i vetë janë qepë. Argument që jemi të ecë rrugë të mbarë, populli jonë, shëqëria jonë, familje tona për reagoj, po thojnë, që ka keni jo breqit që ka shumë po falni për fe? Apo merni? Po po marim. Hajde dhe ti me marë këto. Hajde dhe ti me marë. Dhe që ka keni që ja jini aktini vizu shumë? Kaj djetëri, hajde në gjami, hajde në gjami. Apo merni pare? Po hajde dhe ti mu bu një për atyre që merë pare. Që të nëzot jemi në rrugë mirë, jemi duke esë në të rrugën që po jetojmë për islam. Mirë, po nuk duhet me na i vetë janë që. Se jetë është e gjatë, është shumë e gjatë, dhe çdo ditë duhet kemi më të mirë se sa kemi qenë ditët e kaluara. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, jo vetëm që ka qenë i dallum me namazin e natës, mirë po ai ka qenë i dallum me të gjitha sferat e ibadetit, qoftë në dituri, qoftë në gjihad, qoftë në davet, qoftë në sjellën e mirë, me një fjalë ka qenë njëri i kompletuar. E ky është problemi se sot umetit islam i mungojnë njerëzit e kompletuar. Sot nuk do me thonë se në botën islame nuk ka njerëz që nuk falin namaznatës. Po, edhe këtu në mesin tonë ka njerëz që falin namaznatës. Mirë po, falin namaznatës e baba e mbanë. Zbanë me falin namaznatës e me majtë baba me s'me punu. Falin namaznatës, qëka ne falin namazin e sa bajnë gjemi, e të një dinë dinë gjumë. Gabimë? Ti ke i mirë me Allahun, po, me familjen tonë dhe si i mirë. E vlatë të tu nuk i ka përgjë me i majtë baba. Ose falë namaz, po me shokët nuk është regull, me nusin nuk është regull, me kolegin pun nuk është regull, e kështu, e kështu, e kështu. Që të në tëtë, Abdullah ibn Umari ka qenë njëri kompletum, ashtu sikur se kërkon Islami. Esë ne kemi nevojë shëqërinë tonë njërës të kompletum që jënë komplet dhe posedojnë të gjitha. Ka qenë i ndishëm kur ka lezu Kur'an, e në veçanti, thot në fiu që ka qenë shërtori ti, thot kur e lezu kja Abdullah ibn Umari, ajetin 21 të surës, hadit, e lem jeni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, dhe ke e kap ke vaji, e mbuloj ke vaji. Në të vërtet kjo ajet, kur e lezu njeri u këtë ajet, do të me qajt shumë, thot Allah dhul gjelal, a thubab, nuk ka ardhë koha, që kur të përmendet Allahu, zemrat të frigon dhe të zbutën për Allahu. A nuk ka koha që kur e përmend Allahun, kur e lezëm Kuranin, zemra jote më uzbut dhe më u frigu për Allahun. Nëse nuk frigohet zemra, kur përmendet Allahu dhe kur lezohet Kuranin, kur zemra jote dhe imja dhe të zbutën, kur dhe të frigohet, me qka? Andaj, Abdullah ibn Umari, kur e ka lezu këtë e ka mbulu vajin. Një argument tjetër, sa ka qeni i badeqi i madh Abdullahi, Abdullah i gjumën e ka bërë sikur se Zoti. E ka pas dhomën e tina personale një emë për i gurit që ka pas uj, ka ndodhë 4-5 kare natën, ka marrë avdës dhe ka falë namaz.
kuqon, ka dalë gjumin, ka marrë abdes, ka falë namaz, sa, ka mujt, ka ra pak në gjumë, apet i ka dalë gjumin. Është një regull të selefi, në gjëni këtë kuptejni mirë. Selefi kur kanë falë namaz në file, kanë falë namaz në file pa numër. E tash njëri dhëtë hoqë në pëmdel gjumin natër, sa reqate me i falë? E gabimo, mere regullën e musliman me të mirë kërshëm, falë namaz pa, nuk e kanë numrua ta sa. Kanë falë, deri sa, shpirti dhe zemën atina kanë di nevoj me falë namaz. Së më rëndësi, a 2, a 4, a 200. E pse ti pëdën me të kazu sa reqate me i falë? Pse? Qka je tek? A mi falë 8, a 12, a 20, a 200. Se lefi kanë pas kriter, kanë falë namaz pa numru. Dhe sa shpirti të në kanë di nevoj, dhe sa shpirti të në është ngo prej namaz. Për të s'ka qenë më rëndësi sa reqate ka pa. Për një o më rëndësi, përshka këse ne dojmë. E ata se kanë pas, ata nuk kanë pas si probleme, ata s'kanë pas kësi komplekse, ata kanë falë namazë dhe s'ka ditë. E thonë, sa këtë falë, qëta si ka e pëtëra, ta të nuk e dinë. Po që sa e namaz, nuk e dinë. Përshka këse ata kanë hinë namaz, jëmë da për i kësa e kërë, nuk kanë hinë, dhe jëmë lidhë drejt për drejt me Allah, subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Umeri, radhiyallahu anhu, nuk ka leju që diçka që e ka mahnit, mi e marë zemrën, e ka jetë për Allah në manjerë. Kër i ka pëlqy diçka, s'ka lejua i muhabit shumë. Kjo ka ndodhë një herë, e ka pas një djeve, Vlaj ibn Umeri ka qenë pasonik i mëllë, dhe e këti janë avjen apo e kalova, Vlaj ibn Umeri ka pas 16 fëmijë. Ka pas 16 fëmijë, 12 djem e 4 vajza. Normalisht ka pas ma shumë se sa një gru. Dhe Vlaj ibn Umeri ka qenë njëri i pasër. Njëre ka pas një djeve të mirë. Devja bërë asë me një kërso. Edhe devja i ka pëlqy, kërë ka pas e pi pëlqen devja, i ka thonë shërptori tina në fiut, që ka qenë një për i hoxalarëve të maj, i ka thonë, heke ato që për një që e këmë njëzgjim, në të samarë, heke edhe, shko falesë. Po, po zëtë një e, po, devja me mirë që ka e ki po, pëso me e ki, stejojnë me namorë zemë. Thonë, këtjeni kujdeshëm nuk ka leju, diçka me mahnit, vetëm se ajo qka e ka mahnit, e ka ja për hirë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Është interesant me e tregu një tregim, qka ka ndodhë mes Abdullah ibn Umerit dhe një njerit që ka qenë djali i shokës babës tina. Djali i shokut babës tina Umerit. Dijoni, ka një hadith pejgamberit, thot pejgamberi e samë, muslimani mirë është ai i cili nderon shokët e babës. Nëse baba jot ka shok, e baba jot ka dek ose gjallë, nëse don më kur muslimani mirë, nderoja shokët e babës. Nderoja shokët e babës. Abdullah ibn Umeri shiqoni si ja ka nderu shokët e babës vetë. Umeri e ka pas një shok bedevi. Bedevi e jon ata njerëz që jon nomad, që jon 2 ditë rrin një vend, 3 ditë një vend, 5 ditë një vend, rrin në përshkretina. Ata s'kan merak me pas shtëpi. Ka të ndarë të Arabëve, ju thojnë bedevi. Omeri ka pas një bedevi shok. Edhe, a i ka dek, edhe Omeri ka dek, edhe shok i tina ka dek. Ka ardhë, gjali i tina, gjali i shok këtë Omeri. Ky e ka pas një kali për mrak. Edhe e ka pas një tesh, një këmish që e ka pas tre. Sa e ka vesh, për herë po? Thonë, prej ka jeti, ka thonë unë jëmë prej filon vendit. Kush jeti, ka thonë unë jëmë gjalli filonit. Gjalli filonit. Thotë, atin që baba jetë me baban tëmë ka qenë shokë, thotë, kush u punë baba jetë, thotë, Omeri, thotë, o, po, si një, si nuk e një në Omeri. Thotë, që për më të jelë të dhije kalli, edhe këmishë. Krejt jënë që ditë për rrëth, s'po një në këta. Thotë, unë e këta e bona, gjallin e shokë, se pejgamberi ka thonë, muslimoni mirë është ai i cili nderon dhe i respekton shokët e babës. Për ato ne kemi një hoxh Medine, që na ka mësuar neve, një hoxh të madh dhe përmendim shpesh, ju e dini Sheikh Shenqitin, që pe hoxhallarëve dhe dietarëve të shekut, edhe pse i ri 45 vjeçar, po pe hoxhallarëve më të paj dunjos, ai shokët e babës tina që kanë mëjt gjallë, nuk i lënë në mujt pa i bozi aret. Edhe kur bëj ke vakia në xhamit pejgamberit, me anë ndonjë pe shokëve të babës tina, me kalu në gjaminja, ishtu maj dërf, e lej ke dërsin edhe shkoj ke apërqaf ke balin, dhe a jop ke dorën dhe i thëj ke si edhe si ke halën. Me ndëru shok të babës. A po shenjë o dhazën që partë e kemi?
e sa të spenderon fjali babën, haj pulim, shokhe babës mi andëru. O le bre ojtë, për ku po folti, haj e vladi babën. Shqani o djemë farfeje e kemi, kjo është emancipim, kjo kultur, kjo përparim, shokhe të babës mi i respektu, edhe nëse baba së gjallë. A po shini islami, qka kërkon për i neve? Po t'ishte shëqiria jonë me kësi vlera, qka shëqiria kishim me qenë? Andaj vlazen, ne, nuk po gushavemi këtë, kur po dhojmë, botës i mungojnë vlerat e islamit. Nëse donë Kosova, nëse donë Kosova, me u po krejt që ka donë, krejt që i kanondra, edhe nëse donë gjemë të rritë pejes, me u po carat e Evropës, të bonë musliman, se vëllahi, do ta odheqin Evropën. Me puna, se të thotë musliman, se thotë islamit. Nuk ka më rëndësia mërim në atë ko, më rëndësia se një paton gjithë se si kanë me emri. Dhe ajo nuk është largë, ajo nuk është largë. E po pojrën pra, pojrën pra, vajnë islami, nejtë nejtë shkreti, shëqëria Kosovës, kreti ka provu, veç muslima lëkën se ka provu. Këti provu, komunista ke. Demokracinë e plisht e provu, ma përë, që shka provojnë demokracia? E po të provojmë islami, le të provojmë muslima lëkën dhe kemë me pa se islami ka më naqit mbi kodër. Ka me e zhjith problemin tonë gjithësasi vëllaj. Modestia e Abdullah ibn Omeri. Abdullah ibn Omeri ka qenë shumë modest. Thot në thiu, shërptori tina thot, me pas hinë një dhomë ku është Abdullah ibn Omeri, s'ki mujtë me dalu Abdullah ibn Omeri në perokve tina. Shka posë të një keshë të qanë, shumë modest. Thot Mejmuni ibn Mehran, thot këmë hinë shpine Abdullah ibn Omeri, shumë pasanik ka qenë. Sa ka qenë pasanik, kini me ndi pak ma vonë që ka japaj për Allah. Thot jëmë hinë shpit Abdullah ibn Omerit, edhe ja kumë nisë me i nxje sendet që i ka të shpia. Edhe me i bo hesap, sa pare ka shtin shpit? Thot nuk kumë mujt 100 dinar me gjithë që ka shtin sendet shpit. 100 dinar, si me thonë sot 100 euro. Prafës. Krasim me pasunit. Ska allo. A, fotele Versace. Ja po mirë, fotele Versace. I blenë mobilet Versace, e kur i thot me jam, para për me ndërtu një gjami, dhe të valaj hoqë, a o pak pesere me jam? A i nuk o pak, Allah i shkë. Ta o me i blenë një Versace, a? E thot tavullinën e ka 2000 euro. E thot me, hajde me i jam paret me i qunë zëncat me i msufen islame. Thot hoqë, a o pak dhe tërë, më se kurita. A i nuk o kurita. Të gjennetit në Prishtinë. Thot Abdullah ibn Mas'udi, djali më modesti i të rive të Medinës ka qenë Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu. Njëherë ka ndodhë i ka arë një njeri kër Abdullah ibn Omeri ka pasë 78 vjetë, plakë. Plakin e mban ushqimi, plakin e mban heja. Ka thonë, Allah që përblevë që përbidesë është ti për mu. Mirë po, une e kom kalu pjesën ma gjatën tjetës që mësu qështu. Mu më kanë metë dhe pak dit. E nuk përdu më u kurit, une e mësu qështu ma honë. Pjesht. Më kanë metë dhe pak dit. Mësë më mashtra. Mësë më aprish rëndin e jetës. Abdullah ibn Omeri, thamë dhe më heret, ka qenë shumë modest dhe nuk ka pas dëshirë me pas pozitë, me pas karierë. Abdullahit i kanë propozu disë harë me uboj pari musliman me khalife. Sa Abdullahit ka jetu, parëmdoni, i ka pas 22 vite, kër ka vdek pejgamberi arista, vitin e 10 hijgjretë. Abdullahit ka jetu edhe 64 vite, që dëmë tëtë ka jetu deri në vitin 74 të hijgjretë. Një periud gjatë. E kam bri kohën e Ebu Bekri, kohën e Omeri, kohën e Uthmani, kohën e Alis, kohën e Hasani, kohën e Huseini, e kam bri kohën e Muadhijës, kohën e Jezidit, kohën e Abdul Melikit, kohën e Mërmani. Disa herë kanë arë, kanë përnu ti i pari i musliman me khalipa. Krejt pajtohen për ty, krejt përqenjti më u boj pari musliman. Jo
se baba jem ka thon, a baba tina pun halife, ka thon baba jem, mjafton mu djek në zjarë gjehnemit, një prej familjes të Khattabit, unë jam ai që ka mu djek. Dhe me, unë jam koni pari muslimanve, mos hini ju këtë rëzik, edhe pse pejgamberi i ka thonë Omerit ti je prej xhenetive, po kur e ka marrë pozitën me udhëheq shtetin, aq u frikuos sa i ka thonë familjes, mos gabon dikush prej familjes tonë me lyp pozitën, se unë jam vëll një prej juve që ka me hinë xhenem. Ju e dini djem që kur u bë kryetari muslimanëve halife, Omeri s'ka flajt më kur natën, natën u cilë rrugëve të Medinës, me këshyra mos kanë ankesa qytetar. Që ka bëni komuna e besë? Allah ish përbledo. Më ne kemi i natë, s'kemi kur zonat. Dashti me në mashtru, me zalë në imle i gropat. Allah e qëj ushtari në vetësion, e qëj edhe zalin të poshtë. Subhanallah. Haj njërës, kur s'kanë mendi hargjim pare të kërë, e fitun të nderin me imluk gropat me zalë, me në mashtru neve që kemi keri, kere, po i pagun keret, po i pagun paret, 40 euro. Kur do në me registru kerin, kujon ato pare, i që të ndozal, Allah e qëj një shim, shkoj edhe zalit e poshtë, e metën gropat dhe matë vela. Omer, radiallahu anhu, ka thonë, vallahi, nëse një deve, apo ndo një lop, e thënë komen një rak, kjo kur me dine, një rak, unë e tutna që Allah ka me mvetë dhe ka me lypë përgjegje prej meje, pse nuk e kinë dreqë rrugë të Irakit? Me i thënë, kom, kosh delja, delja, po i thënë njerëzit, shërojnë në përgjopan për njerëzit, jo delja, a i ka thonë një dele, apo një deve me e thykome një rak, unë e tutna Allah i ka me mvetë, pse nuk e ke regullu rrugë të Irakit? Kër të vinë, po shtetë njerëzit, jo si Omeri, s'ka shanë si Omeri, po, për afer sa Omeri, atëherë rrugë tona do të ndreqen, rrugë tona do të ndreqen. Abdullah ibn Omeri nuk ka pranu poste. Në kona Abdul Melikit, Abdul Meliki ka thonë, banu muftia, hoxha kryesori, këtë muslimanve. Ka thonë jo. Një ditë ka orë një njeri, ka thonë, Abdullah ibn Omeri, ti ki bo një gjinat madhë të Allahu. Pse? Thotë, ti si e bo kur sebep që mu dhirë gjakur mesin e musliman. Ti nuk e bo sebep kur mu përqa musliman. Pse nuk po pranon mu bo i pari muslimanve? Krejt njerëzit pajtuan masteje. Abdullah ibn Omeri, ka thonë, unë nuk kam dëshirë me arë një njeri me më thonë po, një njeri tjetër me më thonë jo. Zdo me hinë atë punë, atë telash. Me të vërtet pozita është rrezikshme. Dikush do të me marë pozitën, dikush do të me i pri popullit. Mirë po është përgjithësi e madhe dhe shumë përgjithësi e madhe, Allahu i drejtojë prisat tonë. Cilat kanë qenë marrëdhëniet e tija apo raporti i tij me shoqërinë? Është shumë e rëndësishme për ne. Omeri, Abdullah ibn Omeri, aq ka qenë, aq ka pas raportet mira me shoqërinë, sa që ka pas zakon me dalë rrugëve, s'ka pas kur fatunës, vetëm i jep selam njerëzve që i ka njohë si tani. Ka pas qef mu njoftu me pas raporte të mira, raporte shoqërore me shoqërinë, apo e shenë i rregullt shumë të rëndësishme të sociologjisë. Ku s'ka ekzistu sociologjia para 14 vjeve, ky ka dalë në rrugë, pa kur për qëllimi, s'ka pas punë, veç me i jep njerëzve selam, edhe me i njoftë, edhe me i dëgju, hallën e tyre. Kjo
مش بو برت ديرا مي فكرا هاي كريا بات دول فا عبد الله بن عمير فا يا بيروش فا يو يو فا بو يابم جدو جو تيتر مش روشي سبيا يابم بو يابم ديش كان من بلير ما شمس ساروشي فا يا اونا نكها يا بيروش سما هيرت جكا ثام عبد الله انو كابرانو ديش كان ميام ماشترو زامن انا ميام مار زامن يكرا هو يا مسبودا انا بو ياب بو فارسي فكرا كريا بات يفا چر نامي دينار هذا اما روشن edhe unë e di se ti që tri erë po vjen, me po marrë dhe njerë kuku për ty. A tha jo vesh parë ki dashka, meri parë të dhika. Edhe ja japë i rushën në omë. Dhe të të ka qenë në shërbimin e njerëzve. Edhe atëherë, kur ka ndi nevoj të shka për vete, ka japë për parësi, shoqëris dhe të tjerëve. Sa ka shpenzu në rrugën Allah, sa ka japë parë kë njeri për Allah, subhanahu wa ta'ala, për fenë islamën, për musliman, për fukara, dhe gjani. Për ato në amfidhim thamë, mos të quditni, kena me ndigju sende që quditemi, mirë, por nuk du të më qudit, se kërë ka diplomu në akademin e pejgamberit e sa. Thot në theu, shërtori, maj afur ke i tina që u bohoq. Thot, ka ndohë që Abdullah ibn Omeri një me zdis 30.000 dinar. Dinari ka qenë ari, dirhemi ka qenë argent në të kohë. Ka 30.000 dinar, jo 30 dinar, 30.000 dinar pe i mezdisit nuk ka lujt pa i shpërnda. U ull 30.000 dinar dhe i ka shpërnda, për një mezdis. Njëherë Muavija radiallanhu, Muavija u kon në Sham pris, kryetari Shomit, Shomit, Siria, Jordani, Palestina, ja ka qunë 100.000 dinar, hedija Abdullah ibn Omeri, ma pak se një vit i ka shpërnda 100.000 dinar, se ka në zonë vit. Njëherë tjetër, Abdullah ibn Omeri, i ka pas 20.000 dinar për një muj i ka shpërnda ato. Kër arë fundi mujt, ka lip gruja vetë, ka thonë, s'kena hangër, ka herë mish. Fëmija për lipi mish, ka thonë, s'ka pare. A nuk kemi pas 20.000 dinar? Si sa shpi me ble? Thët, i kemi jetë për Allah. Kemi jetë për Allah. Thët, në fiu, Abdullah ibn Umeri i ka liru gjatjetës tina një mi rob. Ka ble rob, i ka liru për hirtë Allah. Qësh i ka liru rob? Rob të kanë pa, rob të tina, Abdullah ibn Umeri musliman i mirë i kanë bo dredhi. Abdullah ibn Umeri kër i ka pa robë të tina që dikush për i robë për do mu bo musliman i mirë në aspektin e fes hajmë nuk ka pas, nuk ka dëshiru Abdullah me pas raporte zëtni dhe robë në aspektin e fes. Ata ka më dëna me shku në gjami, ju shku një satë para vaktit i kalon, po shku në gjami namazi po fare të taporin po zabushaten, po s'marë me punu të shpia s'pi e thot gjo. Edhe Abdullah ibn Umeri kër ka pa që ndë një për i robë betina po bëhet shumë muslimani dhe vatë qëmë, ka kohë të ashtë i bëhet, po ke nevoj bëhet robë, po të iraj për hitë Allah, je i lirë, ja ka falë lirë, ka nërë një ditë dhe ka thonë, dhe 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 Mos ne jëmë në apo budal, ama e pranojmë, për veti. Po si mos më bëhet ta musliman dhe vetë shumë kur zotnia aty ne, ata kanë jetu në një shtëpi, ku ajo shtëpi ka qenë shembulli i devotshmërisë. Abdullah ibn Umeri ka pas zakon me kultivu ndjenjen e frikës ndaj Allahut në shoqëri. Ka qenë një herë me shoqëtorin e tij në Nafiu, ka ndalë në vjeshkë, edhe në vjeshkë ka pas një njeri me një këtuf deleve. Ella i ka thonë ati njerit, a je qoban ti? Ka thonë, po jem qoban. Ka thonë, a po nashet një dele? Nashet një kënq? Ka thonë, ku është Allahu? Ti po do me mështi me vjell zotnin të. Ama ku është Allahu?
Dëgjoj. Unë jam gjendje me tjetër parë sa ti, sa beshet katërtor. Ka lyp një çmim të madh. Çe. I ka thonë ti e lidh, nuk leva për veten. Ka sa po mishet një çim dele. A i ka jabë vetit dhe tyrë, në shoqëri me mbjellë në ndjenjen, me kultivu në ndjenjen, me jutut Allah, subhanu. Lëzëm, kjo një sprove madhe. Apo kontribuojmë në shoqëri, me imësu shoqërin tonë, me jutut Allah. E ka provoku, e ka pas, e ka qenë, i pjeku, ju ka përgjith si musliman, kusht Allah, unë me i thonë zotni se ka onë kërruku, me i marë parë, go Allah, ka fillu me qaj. Ka shkute zotnia, ja ka ble jetën, e kalon të lirë, ja ka ble një qindele, që e bizisim. Shënja Allah, si e shpërblen robin e tina kër i frigot Allah. Kër i shkendja se ka ditë kërë kënjeri, a që ka pëdën me bo, ka mendu se ka ardhë me të vërtet me korruptu. Mirë po, kështu Allah i shpërblen ata. Ka një ditë njëri edhe i ka thonë Abdullah ibn Omerit, por sitëm diqka, am nasihat, falem diqka. Këto porosi sot jonë trala me indigju për hoxalarve. Vjen të një hoqë, i thush hoqë, falim një shka bre. A njës hoqë, a poshtë të nalte, poshtë të nalte, poshtë të nalte, pështile që pështile, Allah i hoqë ty dhe smarave, shku gjë i qafë. Katër sende, e para i ka thonë, i ka thonë mas parti, inë në l'ilme këthir, ka thonë, dituria është e gjonë, së po di qka me tjatë për para. Mbajme në katër sende, e para, ka thonë, mos prano që shpinda jote mu ngarku me gjakun e njerëzve. Mos prano shpinda jote mu ngarku me gjakun e njerëzve. As mos vraj njerëz, mos merje, as mos u bo shkaktar, as mos kontribo, as mos shti fesat, më vra njerëzit me zvete. Ke e barë. E dyta, thot, mos gabo me ushqy barkun tënd me malin e huj. Mos gabo me embush barkun me malin e huj. Të na, ati që ka vjerë, mos më shtiti kujtë njeri dorën gjep, që kjo hajni, si t'ja shtin dorën t'i kujtë gjep e amerë për të folin, fa t'ka vjerë. Hama pse i vjerë për ndori gozdës, ju n'hidhët paleta, a i thët këtë, ju n'hidhët, ja, kjo së hajni, kjo, së hajni. Vesh me shti dorën, mi amarë pa t'i fukë në hajni. Hama pse po t'hajnia, e vjerën, bugjetin e Kosovës, bizismenat e Kosovës, e shkatrun këtë, ka me pagu të kanë 200.000 euro të 2.000 euro opa opo, u gjetin i Kosovës i bytën të e vjetë, këtë bizismena një që s'ka për një bytën, rrën letin nënë, po hoqë s'ti apin pare toni ama kjo për hirtë Allah do kjo për interes Kosovës, mu se i nënë e bizismena se se një të pagu të kanë e ti e hanë malin dikuj mos e mbush një barkur me malin e mujë e treta mos e cenonin deri në njerëzë Deri i muslimanit është i shej. Për ato pigamene sa më kalon, kush vritet duke e mbrojt të nderin e tina, është kanë shëhit të Allah. Unë i kom do kushtë. E para, zonin unë e thiri. Kur ndalemi me e falë namazin, e zonin unë e thiri. E dyta, sabalokin unë e paguj. E treta, drekin unë e paguj. E katërta, hizmet unë ju baj. Ndash me ardhë në mu në tim me qëto kushtë. E zonin unë e thiri. Ska me thonë unë e thiri. Apo dhe në me ardhë në mu pej pesh dhe i shko punë me thire zonë. Ke me va drekin i shumë. Sabalokin unë e paguj. Drekin unë e paguj edhe hizmet unë e baj.
aq mirë i ka ditë sunetin e pejgamberit sa që kur ka shku në ultime, është ndalë me pushu edhe në ato vende ku është ndalë djedhja pejgamberit. Nuk është kusht mund ndalë në atë vend ku ka pushu pejgamberit. Mirë po aq ka qenë precis sa që ka pas dëshirë mund ndalë ku ka pushu pejgamberit. Pa një shprehje, i ka ditë edhe vendet kur pejgamberi në ultim ka urinu. Ka shku ka urinu të njëjtat vend e ka kry nevojën. Kjo nuk është ibadet. Mirë po, ndasht me qenë i përpikë. Moshën 86 e kanë mbyt, se kanë mbyt kështu, po e kanë mbyt ty e helmu, që se kanë helmu. Ka thonë djetës tina Haxhaxhi që ka qenë pris i Mekës, ka qenë zlumqari mat, ka vra shumë njerë, ka vra dhe sahabet pejgamberit, e ka vra dhe Abdullah ibn Zubairit. Haxhaxhi një ditë në hytëve në Mekën, qaben, harem, po e shanë Abdullah ibn Zubairit, po i thotë Abdullah ibn Zubairit ka deviju Kuranin. Abdullah ibn Zubairi, sahabe i madhi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Baba i tina Zubairi ibn al-Awwam, djali i halës pejgamberit. Pastaj Abdullah ibn Zubairi, djali i Esmas. Shumë lidhje. Esmaja e ka pas motër Aishën, gruën e pejgamberit. Nuk lejon me cenu nderin e Abdullah ibn Zubairi. Hytve Haxhaxhi, kryetari i muslimanëve. Haxhaxhi e ka pas shpatën shumë të mret. Dikush me kundërshtu se ka shtinë burë, krytja ka e, zullum qari ma. Kush dënë me jetu, kush dënë me lezu për zullumin e tina, është në liber i mirë, dietari dhe zullum qari. Si e ka vëra se i dibën Gjubejrin, që kun hoxha i tabinve. Në hytëve, peshon Abdullah ibn Zubairin, Abdullah ibn Umeri aty ka reagu për hytëve. Ka thonë pare, kuj për thot pare, një njeri që kredari muslimanve, edhe që i fluturon kokën. Ka thonë parën se nuk është e vërtet se Abdullah ibn Zubairi ka deviju Kuranin. Ka thonë shuj mëre, plak mëre, je bo ma tuf. Ka thonë nuk ndalë na une deri sa nuk ndalë shti. Ndash mu ndalë une, ndalë u ti. Ti fali unë këmë e folë, o ndalë. Kë ka pengu Haxhaxhi. Ka thonë një ushtarit tina, del në rrugë nate, edhe mere një thik lyje me helë. Edhe rrugës të hecë, prekja pak trupin atina, pak me e prej, me hel, a i ka mu helmu. Kinë sekret ka ndodhë spontanisht pahiri, dhe kështu ka ndodhë. Ja ka prej dorën e tina pak, dhe helmi ka qenë shumë i fort, mas një koha, kjo shumë gjatë, është smu, dhe ka vdek. Dhe ka kuptu për i kësaj. I ka thonë gjallit, vetë Salimi. Salimi është gjallit e tina që u bëhollë shumë i ma. U kom për gjallarëve kresor, ta vjenve Salimi. Ljumë dhe djemë, njënë për tjene Salim. Jo Selim, Salim. Ka thonë gjallit me qërën dhe po. Une edhe pak dit kom e dik. Mos gabon me mbaros në meke në qabe. Po më ndojnë haren. Se me bo me mbaros këtu mrenda, Haxhaxhi ka me ma falë gjenazën. Se kryetari musliman, u dali, ma më dhe ka falë gjenazën musliman dhe. Nuk du me ma falë gjenazën këj poshtë. Po që të mni në periferit meke. Ka thonë gjallit, baba, guzaj une. Ka honë pa thëmë kështu. Kur ka vdek, shëft. Kanë qitë në periferit Mekës. Ka dëgju Haxhaxhi, që që një sasë e rizikshëm. Kur ka dëgju e ka ditë se aj e kanë lërgum qëllimisht mësë mja falë gjenazën. Ka shku e ka gjithë vendin ja ka falë gjenazën, subhanallah. E vrajtje dhe ja falë gjenazën. A po që që mërëzullum qari, edhe e vrajti, edhe po dënë mja falë gjenazën. Dhe dhënë, kështu përfundon jeta e Abdullah ibn Umeri. Unë mendoj se sonë të kemi folë shumë. Jënë dëgju shumë sende, është mu shkodë, është poderë dhe sende. Mirë po, e lusim Allah subhanu wa ta'ala që këtë të cilat i dëgju nga biografia famoze e Abdullah ibn Umerit, që të bojnë që të kemi dobi dunja dhe në akiret, i prejkin zemrat tona, e kur të dalim para Allah subhanu wa ta'ala, kemi faqe barë dhe kina qëmi me mësit e gjennetit, Allah, e dinë mësë miri, Allah ta'ala anë.